Këto janë pamjet nga zgjimi frikshëm i pjesës më të madhe të shqiptarëve mëngjesin e 26 nëntorit 2019 për nga shkalla e magnitudës 6.4. Ky ishte tërmetimi i madh që ka goditur Shqipërinë në më shumë se 40 vjet. 11 bashki u prekën, duke përfshirë dy nga më të mëdhat e të populluarat si Tirana e Durrësi. Në total 51 veta mbetën të vdekur dhe mbi 3000 veta u plagosën. Raportohet se tërmeti preku në mënyrë direkte dhe indirekte 202.000 persona. Situata kaotika kërkonte jo vetëm që ekipet e shpëtimit të ndërhyrin me shpejtësi, por që edhe ato të bënin kujdes që gërmandhat e godinave të mos merrnin ende jetë. Tragjedia ktheu sytë ndërkombëtarve. BE dërgoi 3 ekipe shpëtimi, vende si Kosova, Italia, Zvicra, Izraeli, Turqia e të tjera dërguan ekspertë e emergjencave. Ankthi nxjerrjes së trupave të pajet zgjati disa ditë dhe ndarja nga jeta pas një kohë me disa ditore e një 21 vjeçare shënoi edhe viktimën e 51. Bilanci ishte sa social, po aq edhe ekonomik. Shoqata bamirësie, institucione shtetërore, por edhe zhvillimi konferencës për mbledhjen e fondeve nga e gjithë bota ishin shpresa për të kaluar tragjedinë, por ndoshta plagët sociale ekonomike po kurohen nëpërmjet investimeve me lagjet, shtëpitë, shkollat e kopshtet e reja, ato të vënies përpara drejtësisë së përgjegjësve kanë çaluar. Disa ditë pas tragjedisë, prokuroritë e rrethëve Durrës, Tiranë, Krujë dhe Lezhë nisën jo zyrtarisht hetimet. Personat ndaj të cilët u ngritën akuza zyrtare ishin ndërtues, kolaudues, supervizor punimesh deri tek zyrtar dhe ish-zyrtar të pushtetit vendor dhe agjencisë shtetërore të legalizimeve. Akuzat që rëndonin ndaj tyre ishin të rënda, nga shpërdorimi detyrës te falsifikimi dokumentave deri tek vrasje me dashje e vrasje në rrethana cilësuese. Në një vjetorin e ngjarjes tragjike ishte prokuroria e Durrësit që mbylli hetimet dhe në bankën e të akuzuarve u dërguan 16 persona, procesi ndaj të cilëve vijon ende, ku togat e zeza të Durrësit nuk kanë dhënë ende një vendim ndaj tyre. Edhe prokuroria kryeqytetit nxori mbi 30 urdhër ndalimi. Aktualisht asnjëri prej personave të ndaluar dhe akuzuar sipas urdhrit të prokurorisë të janarit të këtij viti nuk është në qeli. Hetimet janë mbyllur vetëm për 8 persona. Në vend numëroi janë hetimet edhe për Krujën e Lezhën, pasi në të dyja këto qarqe, edhe pse dhjetra persona u vënë në hetim, asnjëri prej tyre nuk ka përfunduar ende në gjykatë.